5 vite pas restaurimit, çatia memorialit të Skenderbeut në qendër të qytetit të Lezhës është dëmtuar. Uji hyn brenda memorialit në ditët më shi. Për këtë arsye është anulluar dhe aktiviteti për 550 vjetorin e vdekjes së Gjergj Kastriotit me 17 janar të këtij viti. Garancia është 15 vite se mos ketë probleme çatia, flas. Dhe ka ndodhur se akoma pa u bër 5 vite, sidomos në muajin janar kur ishte rreshtë shiut, vëre se disa pika kishte rrjedhje ujë, jo pikim, por edhe rrjedhje ujit po themi, e theksuar. Un mendoj se është rezultati I konsumimit të guminave që te pika ku lidhen xhamat, xhami triplex në pjesën e mbulesës. Pra, guminat janë konsumuar si rezultat të temperaturës të lartë gjatë verës, çka edhe ja kemi vuajtur pasojat në dimër, pra në muajin janar sapo kaloi. Drejtoresha rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Shkodër, Besara apo Podgorica, u shpreh se është ngritur një grup pune për të vlerësuar teknikisht gjendjen e memorialit me qëllim ndërhyrjen sa më shpejt. Një grup pune me specialistë të Institutit Kombëtar Trashëgimisë Kulturore, cilët kanë qenë në të njëjtën kohë edhe grupi që ka qenë pjesë kur është hartuar projekti në vitin 2017, do të vlerësojnë teknikisht gjendjen duke parë edhe mundësitë për ndërhyrje. Vendvarrimi I Skënderbeut përbën njërin prej monumenteve më të rëndësishëm në vend, përveç mureve të kishës në këto objekt gjendet edhe apsida, ku ndodhet I vendosur busti I Skënderbeut dhe afresku I Shën Nikollës.